Shëndret? Vjena e përmendi një pjesë që më kujtaj mu diqka, që tha për motra, infermire, personelje shëndetësore. Unë e di që, për shembo kur në hara me shku në për spitale ose në për qendra të mjekësis, nuk ka gjasa teorike, për shembo me mos me kalu një repart, pa e pa një motër medicinale të kuru me puti është të shku me nëjë banket ose me nëjë darsëm. Kodi etik në spital nuk respektohet zero. Një ma së pari një motër medicinale me thëj që kaq, të koq, vetla dënume, bus dhjume, ngarkume me makijash, mërë edhe flokt, jo të kapta qysh është kodi që duhet më respektu për krejt ata që e kanë studiu mjekësin e din fort mirë qysh është kodi medicinal. Nuk shkohet me minit, qas me shtikla në spital, nuk shkohet e lyme, është kod. Nuk është që je pa pastër nëse lyesht, je shumë pastër, por nuk shkohet. Sepse është ambient i cili duhet me pasqyru një pozitivitet pak më ndryshe. Jo përmes grimit, jo përmes tapirit flokëve, jo përmes thojve të kuq, jo përmes miniqit, jo përmes shtiklave, takave që në për koridore të reparteve që bajnë tak, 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 tak. Që që atjen së filat modës nuk je, edhe bashkë një ditë ka me shku, ka me bo një historie, krejt motrat medicinali, kuda që janë edhe që isha me veshët të tjilë, dy që nuk e respektojnë kodin e etikës, kanë me qenë pjesë historjes, edhe ka me i pytë, a i din që është kodi etik i veshjes në për institucione shëndetësore. Besëm që kanë me thonë pa fjallë edhe nuk kanë me ditë. Kurin atë spitali,